Televizionin publik shqiptar për të folur për një vepër shumë të rëndësishme që ka lidhje me atë që ndodh sot, ka ndodhur prej shekujsh me racizmin. Zoti Tyram, faleminderit që jeni këtu. Écoutez, merci de l'invitation. Në fakt unë kam dëgjuar në disa biseda, kam qenë e pranishme në disa biseda tuaja këtu në Tiranë dhe tani jemi në fund të vizitës tuaj këtu. Unë doja ta nisja me një detaj që mua më ka bërë shumë përshtypje ndërsa ju flisnit me publik të ndryshëm, që unë në fakt e kuptova ngjyrën e zezë të lëkurës time në momentin që shkova në Paris. Dhe doja ta fillonim nga këtu bisedën. Nga ky moment kur ju u përballët për herë të parë me këtë çështje të racizmit. Ben écoutez, effectivement, je crois que nous utilisons des identités de couleur de peau. Par exemple, il y a certaines personnes Dëgjoni, disa njerëz identifikohen me anë të ngjyrës së lëkurës. Thonë jam i bardhë apo i zi, pa e kuptuar që nuk është të vërtet ky realiteti. Domethënë që bëhemi i zi ashtu sikurse bëhemi i bardhë. Parce que je suis né en Guadeloupe, où la grande majorité des personnes ont la même couleur de peau que moi. Unë u bëra i zi në moshën 9 vjeçare, sepse jam lindur në Guadeloupe, ku shumica e njerëzve kanë të njëjtën ngjyrë lëkure si unë. J'ai déménagé, je suis arrivé à Paris dans cette classe de CM2. Et c'est dans cette classe de CM2, pour la première fois, des Kur isha i enfants m'ont vogël, insulté. miqtë e mi më quanin Lilian, mamaja më quante Liko dhe më bëri në Paris, në klasën e tretë, dhe në këtë klasë për herë të parë, fëmijët më shanë, më quajtën Zezaki Pisët. Për këtë arsye them se bëhesh i zi në nënvështrimin e të tjerëve. J'ai posé la question à ma maman, mais en fait, pourquoi ils me disent que je suis un sale noir? Et ma mère m'a donné cette réponse en me disant, voilà, les gens sont racistes, c'est comme ça. Nisur nga ky momenti, kur ata më quajtën Zezaki Pisët, shkova në shtëpi dhe i thash mamas, po pse më thon Zezaki Pisët ata? Dhe ajo më përgjigj, ja, që kështu është, gjërat nuk ndryshojnë. Dhe ajo çka është interesante në këtë mes është që ata fëmijë të klasës së tretë, pra afërsisht 10 vjeç, për vete ishin bërë tashmë të bardhë. Pse them këtë? Edhe sot në mëngjes isha në një shkollë në Tiranë dhe i pyes fëmijët kush është i bardhë apo e bardhë. Një vajzë ngriti dorën, tha unë jam e bardhë. Po që kur je e bardhë? Ajo më përgjigj, që prej gjithmonë. Dhe sa vjeç je ti? Jam 12 vjeç, u përgjigj. Dhe unë i them, a jeni gjendje të njohësh ngjyrat? Pra, nëse të tregoj ngjyrën e kuqe, të verdhë dhe të tjerë, a jeni gjendje t'i dallosh? Po, tha. Dhe marr si shembull një fletë, dhe i them vajzës së vogël, çfarë ngjyre është letra? Është e bardhë. Po ti, a ke këtë ngjyrë si kjo letër? Ajo më thot, jo. Unë i them, po atëherë, përse thua që je e bardhë? Pati një heshtje, pastaj ajo tha, sepse kështu është. Ja, të thuhet që je i bardhë apo e bardhë, do të thotë që nuk duhet i drejtohesh racializmit të botës. Kjo do të thotë që prej shekujsh është ndërtuar ideja që ka shumë raca. Ka një racë të bardhë superiore, një racë të verdhë, të kuqe. Dhe poshtë fare ishte raca e zezë. Dhe ja pra, është ky mendimi që të jesh i bardhë është më mirë. Është një ndërtim politik. Une race blanche supérieure, une race jaune, rouge, et tout en bas, il y avait la race noire. Et donc voilà pourquoi, effectivement, il y a cette pensée dans le monde qu'être blanc, c'est mieux. C'est une construction politique. Dhe ne do të ndalemi pak më vonë tek mënyra se si është ndërtuar, po themi, i gjithë ky konstruksion politik për çështjen e po themi të bardhëve dhe të zimve, por do duhet ndalemi në fillim të bisedës në këtë nivelin personal për të treguar se si keni arritur ju të shndërroheni tani më, pasi keni përfunduar karrierën tuaj në futboll, në një person që shkoni në vendet ndryshme të botës dhe flisni pikërisht për këtë gjë. Pra, kur ka qenë ai momenti që ndoshta ju ndërgjegjësoi maksimalisht që ju do të ishit një person që do të luftonit kundër racizmit dhe do të tregonit njerëzve pikërisht këtë gjë? Alors, c'est l'histoire de ma vie. Comme je dis, c'est à l'âge de 9 ans, j'ai commencé à me questionner, à savoir pourquoi il y avait du racisme. Kjo është historia e jetës time. Sikurse e thash, rreth moshës 9-10 vjeç, fillova të pyesja veten. Doja të dija pse kishte racizëm. Përse ata fëmijë me ngjyrë të bardhë e konsideronin veten superior ndaj meje. Pra, rreth asaj moshe u përpoqja të kuptoja racizmin, nga vinte ai. Kam pasur fatin të takoj njerëz që më kanë dhënë shpjegime. Kam pasur rastin të gjej libra që më shpjegonin se racizmi ishte diçka kulturore e lidhur me një histori. La hiérarchie qui est entre les personnes selon la couleur de la peau. Nous devons connaître l'histoire. Par exemple, mon pays a connu des lois racistes pendant plus de 250 ans.
Et très Të më souvent en thënë, France, les nëse gens, duam të lorsqu'on parle kuptojmë du hierarkinë e racisme, vendosur mes finissent par njerëzve në regarder bazë të les ngjyrës së États-Unis. lëkurës, Ils ne duhet të connaissent pas njohim leur historinë. propre histoire. Për Si shembull, vous voulez vendi im ka connaître le njohur racisme ligje të raciste qui për më vise tepër se les personnes 250 noires, vjet. vous devez connaître Shumë le shpesh code në noir, Francë, kur vous flitet devez për connaître le racizmin, code de njerëzit l'indigenat. mendojnë për Shtetet e Et Bashkuara, à partir du nuk e moment njohin où vous historinë e vendit të connaissez, tyre. cette Nëse histoire, doni të vous njihni comprenez ce racizmin qui se ndaj të passe zinjve, aujourd'hui. duhet të Donc, njihni voilà pourquoi kodin e dans zi, les stades, kodin e il y a indigjenit. des personnes noires, Dhe pasi parce të que jeni c'est njohur lié me à to, l'histoire. do të Et donc, kuptoni ça veut atë që dire ndodh que moi, sot. c'est tout au long de ma vie que j'ai dû me questionner. Après, lorsque je suis devenu joueur de foot professionnel très connu, Ja përse on në m'a për demandé stadiume, d'aller dans vazhdojnë të les fyejnë écoles futbollistët e des zi, enfants, sepse notamment kjo lidhet me një en histori. Italie ou en Duhet të them që Espagne. unë i kam Et donc, bërë c'est pyetje cela qui vetes m'a gjatë gjithë décidé jetës. de Më pas, faire kur cette bëra lojtar fondation en futbolli 2008 profesionist, pour më essayer kërkuan de të shkoja dire në aux për gens, shkolla, voilà, të flisja me parler du fëmijët, racisme, sidomos në Itali dhe parler du Spanjë. sexisme, Dhe parler de pikërisht, l'homophobie. kjo më dha En fait, idenë të c'est pas krijoja compliqué. fondacionin në vitin 2008 C'est très për t'u simple. thënë njerëzve C'est që nuk juste është e dire aux vështirë gens, të flasësh nous për racizmin, sommes për seksizmin, conditionnés për à homofobin, reproduire des schémas, është shumë e parce thjeshtë. que tout ce Për të que thënë nous njerëzve pensons, që ne jemi të tout ce que kushtëzuar nous që disons riprodhojmë skemat, est lié à sepse une gjithçka histoire. që mendojmë, Et il faut gjithçka faire që très bëjmë, attention lidhet me një à histori. savoir que Dhe certains duhet bërë shumë préjugés que kujdes, nous avons, sepse en nëse fait, kemi il paragjykime, faut ato s'y duhen confronter. përballuar. Parce que très souvent, les gens, nous avons, chacun de nous, des préjugés, et parfois nous avons honte de ces préjugés. Mais en fait, ça vient Ne si de njerëz, l'histoire. kemi të Donc, gjithë voilà paragjykime, pourquoi, për të effectivement, cilat na depuis vjen le début, turp. que Në j'ai fakt monté ato cette vinë nga një fondation, histori. j'essaie Dhe ja përse që nga d'aller, viti 2008, kur kam krijuar këtë fondacion, përpiqem të takoj fëmijë, të rritur, institucione, muze, për t'u thënë që mund të flasim për këtë çështje dhe të drejtohemi kategorive të lidhura me ngjyrën e lëkurës. Diçka interesante e lidhur me eksperiencën sot paradite. Fëmijët kur u larguan nuk thoshin më që ishin të bardhë, por që ishin ngjyrë bezh, sepse i bëra të kuptonin që këto kategori në fakt janë shpikje. Parce que je leur ai fait comprendre qu'effectivement, que ces catégories étaient des inventions. Unë duhet të kthehem të një bisede shkurtër që ju keni pasur me një mikun tuaj, i cili ju është përgjigjur normal. Pra, pas eksperiencës që kishit momentin që ju ftuan për të kuruar një ekspozit, sigurisht me themel çështjet e racizmit, ju bët një telefonat. Do doja ta riprodhonim pak këtë telefonat që ju bët me mikun tuaj këtu, sepse dua që të kuptojmë pak më shumë për tek kësaj telefonate. Alors, c'est vrai qu'effectivement, le livre vient d'une expérience que j'ai eue au musée, dans un musée à Paris, parce qu'on m'avait demandé d'être le commissaire général d'une exposition sur le racisme. Libri vjen nga eksperienca që kam pasur me një muze në Paris, sepse më kërkuan të isha kuratori përgjithshëm i një ekspozite për racizmin. Kështu që kisha filluar të vrisja mendjen. Po mendoja që duhet i drejtohemi një kategorie që nuk e pyesim kurrë. Çfarë do të thotë të jesh i bardhë, sepse kur je i zi, të kujtojnë shumë shpesh që je i zi. On va vous dire que il y a la musique noire, il y a la littérature noire, mais l'inverse n'est jamais vrai. On ne dit pas qu'il y a une musique blanche ou une littérature blanche. Et un soir, je discutais avec Për shembull, ju thonë se ekziston muzika e zezë, letërsia e zezë, por e kundërta nuk është e vërtet. Nuk thonë kurrë që ka muzikë të bardhë, letërsi të bardhë. Dhe një mbrëmje po flisja me gruan time dhe i them: besoj se njerëzit e bardhë nuk janë të vetëdijshëm që janë të bardhë. Ajo më thotë: po si jo, sepse ne, njerëzit e zi, ne jemi të vetëdijshëm që jemi të zi. Kështu që dhe ata janë të vetëdijshëm që janë të bardhë. J'essaie d'appeler un ami, mais un ami d'enfance, c'est-à-dire qui c'est un frère. D'accord, c'est quelqu'un vraiment que j'aime de tout mon cœur et que je connais depuis très jeune, c'est encore mon ami. Unë i them, mendoj që jo, njerëzit e bardhë nuk janë të vetëdijshëm që janë të bardhë. Kështu që për ta thelluar pak më tepër këtë reflektim, vendos të marr në telefon një mik, por një mik fëmirie, një mik vëlla. Do të thënë që e dua me gjithë zemër. E njoh që kur kam qenë fëmijë, dhe është akoma miku im. Pra e marr në telefon dhe i them: Frank, a mund të të bëj një pyetje? Po sigurisht. Unë i them: Frank, a jam i zi unë? A i thot: po, sigurisht, je i zi. Unë i them: Frank, nëse unë jam i zi, po ti si je? A i më thot: e po, unë jam normal. Était la norme. C'est-à-dire, ils sont la norme. C'est-à-dire qu'en fait, tout part d'eux. Ça veut dire que dans cette Në fakt, hiérarchisation... ajo që është më interesante, dhe ai ka të drejtë, është kur thot se është normal. Ai është normal. Prej shekujsh është ndërtuar ideja se të bardhët ishin normal. Kjo do të thotë që gjithçka fillon prej tyre. Domethënë në këtë hierarkizëm sipas ngjyrës së lëkurës, ka qenie normale. Të bardhët dhe qeniet inferiore duhet të bëjnë gjithçka për të qenë si personat e bardhë. Është e njëjta gjë kur flasim për hierarki mes burrave dhe grave. Domethënë prej shumë shekujsh, burrat janë edukuar me idenë se janë normal. Domethënë duhet vepruar si burrat. Domethënë që burrat janë normal dhe gratë janë inferior. Për këtë arsye është e rëndësishme të shtrojmë pyetjen se si ndërtojnë hierarkitë dhe si normohen
gjërat. Donc c'est pour ça que c'est Dhe très përse nuk intéressant vihet në diskutim de kjo lloj questionner, hierarkie. à savoir comment les hiérarchies se mettent en place et comment les choses se normalisent et on ne questionne plus cette hiérarchie-là. Dhe eksperienca e jetës tuaj, që sigurisht është shtryrë në disa nivele dhe ju duhet ta keni ndjerë hap pas hapi kudo që si fëmijë dhe pastaj si profesionist më vonë, ju ka bërë që ju të ndërmerrni një lloj ndoshta sfide me veten, që kundër racizmit thoni ju me moton e fundacionit tuaj, duhet të edukojmë. Sa e rëndësishme është kjo? Pra, sa të rëndësishme janë këto bisedat me këta fëmijët të rinj që ju në fakt i keni bërë edhe këtu në vendin tonë në Shqipëri? Alors, tout d'abord, il faut prendre conscience que chacun de nous, nous sommes le fruit de l'histoire. Nous sommes le fruit d'un conditionnement. Së pari, duhet të vetë dijesojmë që secili prej nesh jemi fruti një historie, i një kushtëzimi, qoftë kushtëzimi nga familja, nga shkolla apo nga mjedisi ku Ça jetojmë. veut dire que nous ne pouvons pas penser à travers des choses que nous ne connaissons Nuk pas. mund të mendojmë përmes gjërave që nuk i njohim. Ja përse duhet ta edukojmë. Do të thonë të sjellim informacione që na bëjnë të mundur të mendojmë në mënyrën më të mençur. Të japësh informacion do të thotë edhe të tregosh historinë e botës. Në libër, unë përpiqem të them, a jeni të vetëdijshëm për historinë që ka ndërtuar shoqërinë tonë? Est-ce que vous êtes conscient de l'histoire qui a construit nos sociétés? Et donc, raconter l'histoire permet justement de prendre conscience du monde dans lequel nous vivons. Pra, të tregosh historinë do të thotë të vetëdijsohesh për botën ku jetojmë. Dhe nga ky moment, edhe ju mund të vjeni në lëvizje dhe të ndryshoni gjërat. Dhe për këtë arsye, qoftë kur është fjala për racizmin, për seksizmin, homofobin, duhen shpjeguar gjërat. Expliquer les choses. Et l'éducation, encore une fois, c'est ce qui nous permet de réfléchir. Edhe njëherë, edukimi na bën të mundur të mendojmë. Ai ka një fuqi të pabesueshme. Sikur nesër të niseshit për në anën tjetër të botës, me çfarë edukimi do të niseshit? Për këtë arsye them që edukimi është një pasuri e pabesueshme. Për të kuptuar si është ndërtuar bota, ju bën të mundur të kuptoni që mund të veproni mbi këtë botë për ta bërë shoqërinë më të mirë. Et comprendre le monde, comment ça s'est construit, vous permet justement de vous dire que vous pouvez agir sur ce monde pour rendre la société meilleure. Ju e përmendët dhe pak më herët, po do doja që në këtë moment ta po themi thellonim pak më shumë këtë tezë tuajën, që e gjitha kjo është një konstruksion politik. Kur ka filluar ky konstruksion politik? Pra, kur ka filluar që shoqëria njerëzore ta quaj të bardhët normalja dhe të zinjt inferiorët? Alors, tout d'abord, quand je parle de construction politique, il faut savoir que le monde moderne s'est construit sur une idéologie politique. Së pari, kur flasim për konstruksion politik, duhet të dimë që bota moderne është ndërtuar mbi një ideologji politike, atë të supremacisë së bardhë. Shumë shpesh dëgjojmë të flitet për supremaci të bardhë, por duhet të dimë se kur unë flas për sklavërinë në Amerikë për shembull, kur morën afrikanët dhe i bën sklavë në Amerikë, do të thotë se e gjithë kjo dhunë duhej legjitimuar. Për këtë, duhej ndërtuar ideja se njerëzit nuk janë si ju, janë më poshtë se ju, dhe si ndërtohet ky inferioritet. Mund të ndërtohet për çfarëdo lloj kriteri. Për shembull, nuk janë nga njëjta komsi, nuk kanë të njëjtën gjini. Dhe në atë rast tanë, këta nuk kanë të njëjtën ngjyrë. Ils sont pas de la même nationalité, ils sont pas du même genre, mais là ils ont dit ils sont pas de la même couleur. Et à partir du moment où on répète sans cesse cela, on finit par l'intégrer. Dhe kur përsëritet kjo pareshtur, po thuaj besohet si e vërtet. Më pas, u duhet të njerëzve se sistemi i sklavërisë nuk është një përplasje e njerëzve me ngjyrë të ndryshme, është një sistem La ekonomik. colonisation, qui se termine dans les années 60, ce n'est pas un affrontement entre personnes de couleurs différentes, mais c'est un système économique. Et tout système économique a besoin d'une idéologie pour légitimer sa violence. Et cette idéologie, c'est la construction, l'idée que les Blancs sont Kolonizimi, supérieurs aux autres. që përfundoi në vitet e 1960, nuk është një përballje mes njerëzve me ngjyrë të ndryshme, por është një sistem ekonomik dhe çdo sistem ekonomik ka nevojë për ideologji për të legjitimuar dhunën. Dhe kjo ideologji është ideja se të bardhët janë superior ndaj të tjerëve. Dhe mund të gjejmë saktësisht datën e hierarkizmit sipas racës. Kjo ndodhi në fillim të kolonizimit, shekulli 17-18. Cette idéologie politique a duré jusque dans les années 90. C'est-à-dire que lorsqu'on parle de l'apartheid, de Nelson Mandela, c'est les années 90.
Kemi parë që dhe në shkollë, fëmijëve të bardhë u mësoi se ishin superior ndaj të tjerëve. Dhe me që kjo ideologji politike vazhdon deri në vitet 1990, sepse apartheidi në Afrikën e Jugut përfundoi në fillim të viteve 90. Mamaja ime ka lindur në vitin 1947. Gjatë kolonizimit, pra kur Franca kishte kolonizuar territore të tjera, ishte në fuqi kodi i indigjenit, i cili thotë se të bardhët ishin superior ndaj indigjenëve, dhëndasve. Gjyshi im ka lindur 60 vjet pas shfuqizimit të sllavarisë. Në ishujt Antije në Francë, kjo ka ndodhur në vitet 1848. Duket sikur është shumë larg. Por sllavaria mund të bazohet në hierarkinë sipas ngjyrës së lëkurës. Pra, ne jemi rezultati i gjithë kësaj. Hierarkia sipas ngjyrës së lëkurës është shumë pranë nesh. Kudo që të shkoni nëpër botë, do të vëreni se njerëzit me lëkurën më të errët do të jenë më të përçmuarit. Madje, edhe në kontinentin afrikan, shumë të zinj bëjnë gjithçka për të zbardhur ngjyrën e lëkurës. Në Azi është e njëjta gjë. Përse? Sepse kur jeni një njeri i bardhë, keni më shumë mundësi të keni sukses në jetë dhe të mos pësoni dhunën ekzistenciale. D'une couleur dite blanche, en fait, vous avez plus de probabilité de réussir votre vie et de ne pas subir des violences existentielles. Pra, e kam dëgjuar që e thoni këtë gjë dhe sigurisht mua personalisht më bën shumë përshtypje se si është e mundur që njerëzit arrin deri në këtë lloj zgjidhjesh, po themi për ta luftuar racizmin. Pra, ju duket një lloj zgjidhje që le të qartësojmë pak më shumë ngjyrën e lëkurës, pra ta bëjmë pak më pak të zezë që ajo të jetë, po themi, jo një problem aq i madh për ne? Vous savez, chacun de nous essayons d'améliorer notre vie. Et il y a des personnes qui ont compris qu'effectivement, que plus vous êtes clair de peau, mieux c'est. Mais c'est la réalité. Secili prej nesh përpiqet të përmirësoj jetën e vet dhe ka njerëz që e kanë kuptuar se sa më të çelur ta kesh lëkurën, aq më mirë është. Por ky është realiteti. Kur flasim për nazizmin, harrojmë të themi që nazizmi është supremaci e bardhë. Hitleri thoshte që të bardhët janë superior ndaj të tjerëve. Për brenda të bardhëve, ai thoshte bjondët janë superior ndaj të tjerëve dhe bjondët me sy blu ishin raca ariane. Do të thotë që ky nazizëm në vitet 40 duhet kuptoj se për shembull në Antije, nëse një grua nuk e ka dhe aq të errët lëkurën, do të ketë shumë më tepër mundësi të gjejë një bashkëshort, sepse bukuria sipas përfytyrimeve kolektive është e bardhë. Aux Antilles, si une femme est claire de peau, d'accord, pas très foncée, elle aura beaucoup plus de chances de trouver un mari, parce que la beauté. Mendoj që ka ende shumë njerëz që nuk do ta pranonin që djali apo vajza e tyre të martoheshin me një person me ngjyrë të zezë. Jetojmë akoma në një botë të tillë. Por kjo nuk mund pranohet. Jemi duke i shëmtuar brezat. Ka njerëz që kanë ende problem këtë, por ky është realiteti. Leur fils voudrait se marier avec une personne de couleur noire. Nous vivons encore dans ce monde-là, parce que dans l'imaginaire collectif, en fait, mais ce n'est pas acceptable. Duhet pasur guxim për ta thënë. Me që ky libër sapo është botuar në shqip, do të ishte interesante të dinim se sa shqiptar do të ishin dakord që vajza e tyre të martohej me një zezak. Jo shumë, pikërisht. Dhe pse? Sepse në përfytyrimin kolektiv të jesh i zi është diçka e keqe. Por ky është realiteti. C'est-à-dire que ce qui sera intéressant, c'est que là, ce livre-là sort en albanais. Combien de personnes, sincèrement, en Albanie, accepteraient que leur fille se marie avec un noir? Mendoj se duhet të vetë diesohemi për këto gjëra, të kuptojmë që mendimet e gatshme që kemi lidhen me historinë. Pra, duhet shkuar për këtë historisë, dhe për këtë duhet kuptuar që ngjyra e lëkurës nuk i përcakton as pak cilësitë apo veset e dikujt. Gjinia nuk i përcakton cilësitë apo veset e dikujt. Seksualiteti i dikujt nuk i përcakton këtë. Por duhet flasim me qetësi për këto gjëra dhe të kuptojmë që janë pasojë e historisë dhe që jetojmë në një shoqëri ku ngjyra e lëkurës nuk është detaj i parëndësishëm. La couleur de peau ne détermine en rien les qualités ou les défauts de quelqu'un. La sexualité de quelqu'un ne détermine en rien les qualités et les défauts de quelqu'un. Comme le genre ne doit pas déterminer à savoir qui est supérieur ou inférieur. Mais nous devons, encore une fois, tranquillement aborder de ces sujets et comprendre qu'effectivement, c'est le fruit de l'histoire. Et que nous sommes encore dans une société où effectivement la couleur de peau n'est pas anodin. Po, është kështu në fakt, po themi norma e përcaktuar sipas të konstruksioni politik, në fakt thoni ju dhe keni të drejtë, nuk flet shumë për këtë identitet të tij. Pse refuzon, po themi, kategoria e njerëzve me ngjyrën e bardhë
të flasë për këtë identitet, sigurisht konstruksion politik, pra për identitetin e tyre të bardhë. Thjesht e quaj normë, lën aty, por nuk përballen me këtë. Pse mendoni që ndodh kjo? Ce qui est tout à fait normal, que les personnes blanches ne questionnent pas qu'est-ce que c'est être blanc, parce qu'ils sont dominants. Është plotësisht normale që të bardhët të mos e shtrojnë pyetjen çfarë është të jesh i bardhë, sepse ata janë dominues. Mendoj se shumica e të bardhëve e konsiderojnë veten të ndryshëm nga pjesa tjetër e botës, por të ndryshëm për më mirë, kështu që nuk kanë çfarë të fitojnë nëse ja bëjnë atë pyetje vetes. Sepse nëse i drejtohen asaj kategorie, do të thotë që po vënë në dyshim pozicionimin e tyre. Cette catégorie, c'est remettre en question leur positionnement. Il y a quelque chose de très intéressant. Lorsqu'on parle Ka diçka interesante kur flasim për dominimin e të bardhëve ndaj jo të bardhëve, gjë që është historike, sepse ishte e sankcionuar në ligje, askush nuk e mohon. Shumica e të bardhëve janë të bindur se janë shumica në botë. Nëse bëni një test dhe pyesni cila është përqindja e të bardhëve në botë, të bardhët do ta egzagerojnë përqindjen, sepse të bardhët janë pakica në botë, por njerëzit nuk e dinë këtë. Për këtë arsye, dëgjojmë të thuhet se njerëzit e pësojnë racizmin sepse janë pakica, por nuk është e vërteta. Të bardhët janë pakica. Les gens vont surexagérer cette proportion, alors que les personnes blanches dans le monde sont une minorité. Et ça, les gens, ils ne le savent pas. Et c'est pour ça là que je dis que le racisme, très souvent, on dit que les personnes subissent le Madje racisme. edhe kur flasim për seksizmin, edhe këtu e njëjta gjë. Gratë pësojnë dhunën e burrave, por janë shumica. Pra e shohim që nuk është çështje numrash, por çështje ligjerimesh. Do të thotë që bota perëndimore, për shumë shekuj, ka ndërtuar një ligjerim, ku ajo vendosej në qendër të botës si referencë bota ju përkiste. La violence des hommes, mais elles sont plus nombreuses. Donc on voit bien que ce n'est pas une question de nombre, c'est une question de construction du discours. Le monde occidental, pendant des siècles, a Sot jemi në një situatë ku ngrihen pyetje, ku ka përzierje pak a shumë kudo në botë, pra ka vullnet për të ndërtuar më tepër barazi. Për të thënë njerëzve, unë shihem si i zi, por jam francez. Atëherë pse më lidhni me Afrikën? Cila është lidhja mes ngjyrës së lëkurës dhe kombësisë? Nëse nesër ka shqiptar dhe shqiptare të reja që kanë ngjyrën time, çfarë do të thuhet? Që nuk janë shqiptar, që janë afrikan? Por jo, janë shqiptar. Pra është ideja që ngjyra e lëkurës mund të bëhet shkak për të mos i pranuar njerëzit. Mund ta kuptoj faktin që të bardhët të shqetësohen nga bërja e pyetjeve për kategorinë e tyre. Por mendoj se duke menduar bëhemi më të mençur. Kuptojmë se racizmi në fakt është një hile për të shkaktuar solidaritet mes njerëzve. C'est-à-dire que demain, s'il y a des jeunes Albanais et Albanaises qui sont de ma couleur, qu'est-ce qu'on va leur dire? Qu'ils ne sont pas vraiment Albanais, qu'ils sont africains? Ben non, ils sont Albanais. Et donc c'est ça qui est très intéressant. Nëse nesër doni të shkatërroni solidaritet në shoqërinë shqiptare, franceze apo italiane, do të krijoni idenë se janë ata, jemi dhe ne. Dhe ata na pengojnë të jetojmë më mirë. Ata janë problemi. Que les personnes blanches questionnent leur identité de couleur blanche, en fait, ça peut les déranger. Mais je pense qu'en questionnant, en analysant les choses, on devient beaucoup plus intelligent et surtout Për shembull, kur isha në Itali, mbërrita në Itali në vitin 1996, në dhomat e zhveshjes së futbollit, dëgjoja gjëra shumë negative për shqiptarët. Thuhej edhe një si shprehje, tu sei un albanese. Unë thosha, pse e thoni këtë? Nëse gjërat nuk shkonin mirë, u alinin fajin shqiptarëve. Italianët u bën racist me shqiptarët. Et il y a eux. Il y a nous, il y a eux. Et eux, ils nous empêchent de bien vivre. Eux, c'est leur problème. Par exemple, quand j'étais en Italie, ce qui était très intéressant parce que je suis arrivé en Italie Mund të ndërtojmë gjithmonë ligjërime të tilla. Prandaj duhet të bëjmë kujdes të mos bijem në kurthe të tilla. Racizmi shkatërron solidaritetet. Shpesh ka edhe politike që shkatërrojnë solidaritetet, për të mos shpërndar pasuritë që ka një vend. Ça veut dire que tout ce qui se passait de négatif, on disait ouais, c'est les Albanais. D'ailleurs, il y avait une expression qui disait ouais, tout c'est une albanaise. Et moi, je leur disais mais pourquoi vous dites ça? Et ben c'est là qu'on construit. Ça veut dire que tout d'un coup, si les choses ne vont pas bien, c'est la faute des Albanais. Et donc, ça veut dire que les Italiens finissent par être racistes contre les Albanais. On peut toujours construire ce discours. Et donc, c'est pour cela qu'il faut faire très attention à ne pas tomber dans ce piège. Le racisme, c'est pour casser les solidarités. Et souvent, il y a des politiques qui cassent les solidarités pour ne pas redistribuer les richesses qu'il y a dans un pays. Po kujt i është dashur kaq shumë, po themi, ky konstruksion që ka vazhduar për shekuj të tërë dhe ju në librin tuaj sigurisht e keni studiuar nga pikpamja historike. Pra, kujt ju është dashur kaq shumë që ta forcoj
në momentet caktuara të historisë racizmin, për të fituar çfarë, ose për të bërë çfarë me, po themi, me pjesën tjetër të shoqërisë që do të ishte, po themi, përfituesja nga kjo luftë raciste? Alors, c'est une très très bonne question. Et je vous remercie de me poser cette question parce que très souvent, les gens se disent, par exemple, nous sommes en 2023. Pyetje shumë e mirë. Faleminderit që e bët. Sepse shumë shpesh njerëzit tonë, i jemi në vitin 2023, nuk ka kuptim që të vazhdoj akoma racizmi. Unë them sigurisht që ka kuptim, sepse nëse racizmi vazhdon prej shekujsh, do thotë që ka përfitues. Kur përçmoni disa njerëz, ju ndiheni më mirë. Kur luaj futboll me njerëzit më fyejnë. Dakor, janë tifoz. Unë jam futbollist dhe fitoj shumë para. Ata e ndërtojnë vlerësimin për veten duke më sharë mua. Kur përçmon një të zi. D'accord, c'est des supporters. Moi, je suis joueur de foot, je suis connu, je gagne de l'argent. Mais en fait, eux construisent leur estime d'eux-mêmes sur le mépris qu'ils ont de moi. Donc ça veut dire que lorsque vous méprisez les personnes noires, ça veut dire que vous êtes en train de vous dire que vous... I thoni vetes se ju jeni më i mirë. Kjo ju jep avantazh në konceptimin që keni për veten. Rrit vetë vlerësimin. Nëse e shfrytëzoni njerëzit, nëse i stigmatizoni, nëse i përulni, kjo do të thotë se ju do të keni më shumë mundësi. Nëse dikush nuk pranohet për shkak të ngjyrës së lëkurës, do të thotë se ju nuk e keni këtë problem. Keni më shumë mundësi për t'ia dalë. Si vous les diminuez, ça veut dire que vous aurez plus d'avantages, vous. Si on écarte quelqu'un parce qu'il a une certaine couleur de peau, ça veut dire que vous qui n'avez pas la même couleur de peau, vous avez plus de chances de réussir. Është si historia e Rosa Parks në autobus. Kur je i bardhë në SBA, do të thotë që mund të hysh kur të duash në autobus dhe dikush duhet të çohet për të të lëshuar vendin. Është shumë e madhe kjo, pati madh. Pra racizmi ju jep mundësi të tjerëve të kalojnë më përpara. Është si seksizmi. Nëse gratë përçmohen nga një burr, ai është i avantazhuar. Nëse një burr është në çift me një grua, e po kush do t'i bëj punët e shtëpisë? Gruaja. Pra nëse gjërat nuk ndryshojnë, burri është në pozicion avantazhi. Pra burrat bëjnë sikur kjo nuk ekziston, ose tregojnë pandershëm. Thonë, po, dëgjojmë që burrat dominojnë, por në fakt jo, janë gratë. Mendoj se të gjithë e dinë atë që ndodh. Lorsque vous êtes un homme, vous êtes en couple avec une femme. Ben en fait, qui va faire plus de corvées à la maison? Ben c'est la femme. Donc vous voyez bien que si ça ne change pas, l'homme est avantagé. Donc les hommes vont finir par faire Sot në mëngjes isha në shkollë dhe pyeta fëmijët, kush bën më shumë punë në shtëpi? Të gjithë u përgjigjen mamaja. Pse? Ju kujtoni që nuk e dim këtë? Të gjithë e dim, por kjo në leverdis. Et je pense que tout le monde sait ce qui se passe. Par exemple, ce matin, encore une fois, j'ai été dans une école et je demandais aux enfants, dites-moi, à la maison, qui fait plus de corvées, papa ou maman? Mais tous les enfants... Ose për shembull, nëse gruaja i kërkon burrit të bëjë diçka, burri shumë shpesh thotë do ta bëj më vonë, por nuk e bën kurrë. Nëse burri nuk e bën kurrë, gruaja do ta bëj vetë. Por ai e di shumë mirë që gruaja do ta bëj vetë. Pra ajo që dua të them është se ka një lloj hipokrizie kur flitet për racizmin, seksizmin, kjo shqetëson, sepse ka përfitues. OK. Et en fait, on ne le fait jamais. Mais en ne le faisant jamais, la femme va le faire, mais on sait très bien qu'elle va le faire. Vous voyez ce que je veux dire? Ça veut dire qu'en fait, il y a une certaine hypocrisie à ne pas parler de ces choses, que ce soit le racisme, le sexisme, l'homophobie. En fait, ça perdure parce qu'il y a des gens qui sont les grands gagnants. Voilà. Dhe e gjithë kjo që ju shpjegoni ka bërë që në fakt të bardhët të jenë aty lart, në majën e hierarkisë, le të themi, shoqërore. Çfarë ka ndodhur me pjesën tjetër të shoqërisë? Sa shumë është dëmtuar, po themi, pjesa tjetër jashtë normës nga kjo hierarki sociale vendosur? Mais la hiérarchisation raconte l'histoire du monde. C'est-à-dire qu'il y a des pays qui possédaient d'autres pays. Donc la colonisation. À partir du moment où vous colonisez, il n'y a pas de colonisation sans racisme. Hierarkismi tregon historinë e botës. Ka vende që zotëronin vende të tjera, pra kolonizimi. Nuk ka kolonizim pa racizëm. Kur kolonizoni, do të thotë që tjetri është inferior dhe ju thoni që do t'i edukoni. Por në fakt kolonizimi për të vjedhur toka, njerëz. En fait, il y a des pays qui vont faire en sorte que les pays qu'ils ont colonisés, en fait, va rapporter toute leur richesse vers ce qu'on disait la métropole. Donc la métropole va se développer beaucoup plus rapidement que le reste du monde. Ka vende që veprojnë në mënyrë të tillë që vendet e kolonizuara të çojnë të gjitha pasuritë në shtetin qendër. Pra shteti qendër do të zhvillohet me shpejtësi. E ndjekur që ekziston mes botës perëndimore dhe pjesës tjetër së botës lidhet me historinë e kolonizimit. Ende sot ka vende dominues ndaj të tjerëve. Ky është realiteti. C'est ça la réalité. Vous savez, par exemple, moi je suis français.
Si tous les habitants du monde devaient vivre comme en France, il faudrait 3 planètes. Parce que la réalité, c'est que, je vous ai dit, les personnes blanches dans le monde sont minoritaires. C'est un fait. Mais lorsque vous voyez qui consomme plus les matières premières... Unë jam francez, dhe nëse të gjithë do të donin të jetonin si francezët, do të duheshin 3 planete. Unë e thash, njerëzit e bardhë janë pakica. Ky është fakt. Por kur shikoni, kush i konsumon shumicën e lëndëve të para, janë të bardhët. Kjo do të thotë që shumica e pasurive konsumohen nga të bardhët. Kush u thon më shumë në botë me avion, janë të bardhët. Por përsëri, unë i ftoj njerëzit që të bëjnë pyetjet për të dalë nga ky realitet. Du monde blanc. C'est ça la réalité. Mais encore une fois, c'est pour cela que j'invite les gens à questionner les identités pour sortir de ces identités. C'est-à-dire qu'en fait, il faut que chacun de nous puissions Duhet që secili prej nesh të pozicionohemi si qenie njerëzore. Dhe në atë moment e kuptoni që fajin e ka sistemi ekonomik kapitalist, që ky sistem ekonomik kapitalist ju dhunon pavarësisht nga ngjyra. Pra edhe të varfrit e bardhë shfrytëzohen ashtu si të zinj. Çështja është si të veprojmë që të jetojmë në një sistem shumë të ekuilibruar dhe në një sistem ekonomik që do të respektojë natyrën. Le capitalisme, en fait, vous violente peu importe votre couleur de peau. C'est-à-dire qu'il y a des personnes blanches pauvres qui sont exploitées, comme il y a des personnes de couleur haute qui sont exploitées. Et donc l'idée c'est que jemi në një pikë ku sistemi ekonomik që kemi po kërcënon gjendjen e planetit. Prandaj them që racizmi është një mashtrim, përse ka zhvendosje popullsie, sepse ka dhunë ekonomike. Pra njerëzit do të largohen për të kërkuar lumturinë gjetk. Kjo ka ekzistuar gjithmonë. Francezët, shqiptarët janë larguar në vende të tjera. Kjo është historia e botës. Dans lequel nous vivons met en danger la survie de l'être humain sur notre planète. Et donc, voilà pourquoi je pense qu'il faut sortir de ce leurre. Por në disa raste, do të ndalojnë që të zhvendosen, sidomos ata që vinë nga kontinenti afrikan, duan të mbyllin në kontinent që të mos lëvizin. Por që kur bota ekziston, njeriu është bërë për të lëvizur. Pra si të veprojmë në mënyrë që secili prej nesh të jetojmë me dinjitet. Il y a toujours eu des Français qui sont partis dans d'autres pays, des Albanais qui sont partis dans d'autres pays. En fait, c'est l'histoire du monde. Mais parfois, on voudrait faire en sorte que certains n'aient pas l'autorisation de se déplacer. Notamment les personnes qui vont venir du continent africain. En fait, on a l'impression qu'on devrait les enfermer sur le continent et de ne pas vouloir sortir. Mais depuis que le monde est monde, les hommes se déplacent pour améliorer leur vie. Et donc, ce qui serait intéressant de faire, c'est comment on réfléchit à la redistribution des richesses pour que chacun de nous, on puisse aussi vivre le plus dignement possible. Maska e bardhe normale se cilësoni ju në librin tuaj, në fakt, po themi gjithë këtë lloj konstruksioni politik, kulturor që është ndërtuar. Pse maska dhe çfarë doni të thoni eksaktësisht me këtë maska e bardhe normales? Mais parce qu'encore une fois, je pense que chacun de nous portons des masques. Et c'est pour cela que je dis que la réalité, il n'y a personne de blanc, il n'y a personne de noir. Secili prej nesh mban mask. Për këtë them që në të vërtetë nuk ka njerëz të zinj apo të bardhë. Janë maska që ne ka vendosur historia. Maskat e bardha mbahen sepse ndërtohet një përfytyrim, një ligjërim. On construit un imaginaire, on construit un discours. Par exemple, je dis aux enfants souvent, est-ce que vous connaissez Christophe Colomb? Les enfants ils me disent oui, bien sûr. Je lui dis mais c'est qui? C'est celui qui a découvert l'Amérique. Et je dis aux enfants, ok, d'accord. U them fëmijëve, a i njihni Kristofor Kolombin? Ata thonë po, sigurisht. Ju them mbyllni sytë dhe përfytyroni që po mbërrini me anije në breg. Aty përfytyroni njerëz. Si thonë ata? E zbuloi Kristofor Kolombi Amerikën? Jo, sepse ata ishin atje, më përgjigjen. Në të gjitha shkollat, kudo në botë, u mësohet që Kristofor Kolombi ka zbuluar Amerikën. Në këtë mënyrë fillojmë të mbajmë maskën e bardhë. Et je dis mais oui, mais à l'école, partout dans le monde, et c'est pas simplement qu'en Europe, on apprend que Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Et donc c'est comme ça qu'on commence. Kjo do të thotë që të tjerët ekzistojnë përmes vështrimit tonë, dhe ata bëhen ajo që kemi vendosur ne të bëjmë. Thuhet që ishte tokë e shkret, por në të vërtetë aty filloi dhuna ekonomike. Shumica e popullsive të Amerikës u shfarosën për të plaçkitur tokat e tyre, pasuritë e tyre. Në emër të çfarë? Të superioritetit. Por mos janë fshatarët francez, italian që e shkaktuan këtë dhunë? Jo, ishin politikat e asaj kohe dhe afaristët e kësaj kohe. Prandaj duhet bërë kujdes. Mais pourquoi? Pour s'approprier leurs terres,
pour s'approprier leurs richesses. Au nom de quoi? Au nom d'une supériorité. Mais la réalité, c'est est-ce que ce sont les paysans... Ekziston një grush grabitjarësh ekonomik që janë të aftë të dhunojnë botën. Secili prej nesh duhet marrë distanca nga këta njerëz. Do themi që nuk e duam këtë botë. Non. Ce sont les politiques de l'époque et les affairistes de l'époque. Et donc c'est pour cela que je dis qu'il faut faire très attention, qu'il y a une minorité qui sont des prédateurs économiques. Këta politikanë, këta biznesmen, thonë që e kanë bërë këtë në emër të supermacisë së bardhë, por ky sistem nuk u ndërtua nga fshatarët shqiptarë. E kuptoni se çfarë dua të them. Ishte elita e kohës që ndërtoi këtë ligjërim, duke thënë po, e bëj këtë në emrin tuaj. Duhet të bëjmë kujdes për të dalluar ligjërimet. Du suprémacisme blanc, c'est-à-dire que ces politiques, ces affairistes ont toujours dit qu'ils faisaient ça au nom de la supériorité blanche. Au nom de la supériorité blanche. Mais cette construction n'a pas été mise en place par les paysans albanais ou français. Vous voyez ce que je veux dire? C'est une minorité de l'élite de l'époque qui ont construit ce discours pour dire que nous faisons ça en votre nom. Donc il faut faire très attention à décortiquer les discours. Racizmi shtetëror për fat nuk ekziston prej ditëra veçarësh, megjithatë ai ka lënë, po themi, gjurmët e tij të pashlyera në historinë e njerëzimit, në historinë e secilit nga ne në vendet ku jemi. Cili mendoni ju që ka qenë, po themi, dëmi më i madh që ka bërë ky racizëm shtetëror i instaluar edhe që ka funksionuar prej shekujsh? Bien évidemment, aujourd'hui, les lois racistes n'existent plus. Mais il y a des habitudes, des comportements racistes. Est-ce que c'est anodin que les personnes... Sigurisht, sot ligjet raciste nuk ekzistojnë, por ka zakone, sjellje raciste. A është rastësi që njerëzit që mbyten në mesdhe janë të zinj? Ky është racizmi, ideja që jo të gjitha jetët janë të barabarta. Ky është realiteti, sikurse edhe në seksizëm. Jeta e burrave dhe grave nuk vlen një lloj. Parce que c'est ça la réalité, c'est-à-dire que dans le sexisme, c'est exactement la même chose. Ça veut dire que la vie d'une femme ou la vie d'un homme n'est pas sur le même plan. La preuve en est, ce qui est un peu partout dans le monde, il y a beaucoup de femmes qui meurent sous le coup de leur mari. Prova është që shumë gra në botë vriten nga burrat. Thonë, unë mund të të dhunoj sepse ti je një grua. Unë mund të të dhunoj sepse je i zi. Et par exemple, aux États-Unis, il y a beaucoup de personnes noires qui meurent lorsqu'ils sont en contact avec la police. Mais la police, qu'est-ce que c'est? C'est l'État. Në SBA ka shumë njerëz të zinj që vdesin kur janë në kontakt me policinë. Por policia është shteti. Kjo do të thotë që shteti ka më të lehtë të vrasë ata që janë të zinj. Kudo në Evropë, kur ka kontrolle policie, ato bëhen të dhunshme kur ka një person të zi, përballë policisë. Les contrôles de police finissent par être beaucoup plus violents lorsqu'il y a une personne noire en face de la police. C'est ça la réalité. En fait, si vous voulez, on pourrait décortiquer les choses et comprendre. Par exemple, il y a des guerres sur le continent africain, notamment au Congo. Il y a des guerres, ça fait très très longtemps. Ka luftra në Afrikë, në Kongo, me miliona të vdekur, por nuk flitet për këtë. Përse ka luftë në Kongo? Sepse ka lënë të para që përdoren nëpër telefonat dhe kompjuterat tonë. Por për këtë, nuk flet askush. Nëse vdesin njerëz në Afrikë, nuk është shumë e rëndësishme. Kjo tregon që racizmi është ende në fuqi, për të treguar pushtetin. Portable dans nos ordinateurs. Mais en fait, personne n'en parle. Donc en fait, c'est ça qui est très intéressant. Ça veut dire que s'il y a des morts en Afrique, c'est pas bien grave. Et c'est là qu'on voit que ce racisme est encore présent. Et ce qui est très intéressant aussi, pour montrer un peu les pouvoirs, lorsque vous regardez le Conseil de... Kur shikoni Këshillin e Sigurisë, kush janë vendet anëtare? Vendet që duhet të ruajnë paqen, janë ato që shesin më shumë armë. Kush i vendos çmimet e lëndëve të parë në botë? Nuk janë vendet afrikane që vendosin çmimet e lëndëve të parë. Nëse analizojmë shoqërinë sot, mund të shohim ende këtë çështje. Nëse duam të analizojmë sipas prizmit të ngjyrës së lëkurës, ka pasur ligje raciste për shumë shekuj dhe nuk mbaron dot lehtë. Ka gjëra që mbeten. Por është interesante të analizosh shoqërinë sipas ngjyrës së lëkurës. Qui fixent le prix de leur propre matière première. Vous voyez ce que je veux dire? Et donc, si on analyse la société aujourd'hui, effectivement, on peut voir encore cette hiérarchie et on peut voir ce racisme-là. On peut encore analyser par le prisme des couleurs de peau
le fonctionnement du monde. Parce que vous pensez bien qu'effectivement, si il y a eu des lois racistes pendant des siècles, en fait, on ne va pas s'en sortir comme ça. Et donc, ça veut dire qu'il y a des choses qui restent. Sauf que, très souvent, on n'analyse pas le monde à travers les prismes liés à la couleur de la peau. Ce serait intéressant. Unë fakt tani do doja në këtë pjesë të fundit të intervistës tonë të flisnim sigurisht për racismin, pa u ndalur në asnjë moment prej tij, por do doja të bëja disa pyetje në planin personal. Ju e thatë që në moshën 9 vjeçe kuptuat që ishit i zi, pra u shndërruat i zi vetëm në moshën 9 vjeçe. Kur ka qenë momenti, po themi, më i vështirë në jetën tuaj në përballjen me racizmin? Je pense que le moment le plus difficile, c'est cette arrivée à Paris à l'âge de 9 ans. Et je dis très souvent que la première fois que vous subissez le racisme, c'est un traumatisme. Vous devenez noir à travers un traumatisme. Mendoj se momenti më i vështirë ishte mbërritja në Paris në moshën 9 vjeçare. Era e parë që pësoni racizëm. Është një traumë. Ju bëheni i zi përmes një traume. Vous pouvez développer une mauvaise estime de vous-même. Et je reste persuadé, et je le dis très souvent aux enfants, la chose la plus importante pour un individu, Kur je fëmijë, nuk e njohurit për të mbrojtur. Kjo ju cënon besimin në vete. U a them shpesh fëmijëve, gjëja më e rëndësishme për një njeri është vetë vlerësimi. Prandaj është i dhunshëm racizmi. Je me suis intéressé à la problématique du racisme quand le racisme, j'étais confronté au racisme, j'avais les armes intellectuelles pour me défendre. Et c'était très simple parce que je savais que je n'avais pas de problème. Kur përballem me racizmin, zotroja armët intelektuale për të mbrojtur veten. Dhe ishte e thjesht sepse e dija që nuk ishte problemi im, por racisti ishte problemi. Është ai problemi, por ky problem duhet trajtuar, sepse mund të përfundojë në dhunë. Për shembull, pse është e rrezikshme homofobia? Sepse homoseksualët mund të dhunohen dhe është shumë keq, por edhe mund të vriten. En fait, c'est dangereux pourquoi? Parce que les personnes homosexuelles peuvent se faire violenter, d'accord? C'est injuste, mais pire encore, ils peuvent se donner la mort. Ka shumë homoseksual që vrasin veten. Prandaj është e rëndësishme që kudo në botë të punohet me këtë çështje, sepse nuk është e drejtë që dikush të jap fund jetës duke menduar se ka një problem, ndërsa problemi janë të tjerët që nuk e konsiderojnë si qenie njerëzore. Il faut travailler ce sujet parce que ce n'est pas juste qu'une personne puisse mettre fin à sa vie en pensant qu'il a un problème ou qu'elle a un problème, alors que c'est les autres qui ont un problème à ne pas la percevoir ou le percevoir. Prandaj duhet folur me fëmijët, sepse traumat më të rënda i pësojmë kur jemi fëmijë. Mua le të më shohin sa të duan në stadium. Unë e di që problemi është i tyre, jo imi. Ka njerëz që thon Lilian, lëre, mos e vri mendjen. Dhe unë e di që këta që më flasin kështu kanë një problem, jo unë. Les traumatismes les plus violents, vous les subissez lorsque vous êtes enfant, parce que vous ne comprenez pas. Lorsque vous êtes adulte, je sais pas, moi je suis dans un stade, ils font le bruit du singe, bah je sais très bien que je suis pas un singe et je sais très bien qu'ils ont un problème. Donc, si les gens me disent « Oh, mais Lilian, c'est pas grave, t'inquiète pas », je sais très bien que c'est grave. Unë kam patur fatin të edukohem të takoj njerëz, për shembull Nelson Mandela, që ka qenë në burg, sepse e denonconte supermacinë e bardhë dhe për shumë kohë konsideroi terrorist sepse donte më tepër barazi mes njerëzve. De comprendre, par exemple, à travers des gens que tout le monde connaît, Martin Luther King, Nelson Mandela, mais ces gens-là, ils ont été en prison, mais pourquoi? Edhe një grua u vra sepse kërkonte barazi mes burrave dhe grave. Pra për mua momenti i vështirë ishte në moshën 9 vjeçare sepse nuk kuptoja. A été vu comme un terroriste parce que il voulait plus d'égalité entre les personnes noires et les personnes blanches. Exactement la même chose. Combien de femmes ont été tuées parce qu'elles dénonçaient la violence des hommes? Et donc, je dois avouer que ouais, le moment peut-être le plus compliqué, c'est lorsque j'ai subi ces propos à l'âge de 9 ans et que je ne comprenais pas. Voilà. Po, por, ndërkaq ju nuk ishit një person i zakonshëm, le të themi, si gjithë të tjerët, që kishit një karrierë jashtë vëmendjes publike, po në futboll e keni ndjerë ju racizmin? Pra, kur keni filluar hapat e parë të karrierës, keni kuptuar që do duhet të luftonit më shumë se sa një i bardhë për të arritur suksesin? Vous savez, j'ai compris qu'il fallait effectivement me servir de ma notoriété pour essayer de questionner la société, pour essayer de dire aux gens est-ce qu'on peut changer, est-ce qu'on peut avoir une société plus juste.
E dini, e kuptova që duhet të përdorja famën time për t'u drejtuar shoqërisë, për t'u thënë njerëzve se mund të ndryshojmë, mund të kemi një shoqëri më të mirë. E kuptova përmes sportistëve amerikanë, si për shembull Muhammed Ali, që merrej tashmë me këtë, por edhe me lojtarët e bejsbollit dhe basketbollit në SBA. Des joueurs de basketball aux États-Unis. Et donc, lorsque j'étais joueur de foot, notamment en Italie, en Espagne, j'allais dans les écoles, discuter avec les enfants sur le racisme. Et lors d'un dîner à Barcelone, il y avait un Kur luaja monsieur qui était en futboll në face de Itali moi dhe et qui me Spanjë, disait, shkoja nëpër shkolla dhe flisja me fëmijët. Kur isha në Spanjë, në një darkë, një zotëri më tha: "Zoti Turam, çfarë do të bëni kur të rriteni?" Sepse ishte një si punë shakaje për futbollistët pasi linin futbollin. Unë i thash që do të përpiqem të ndryshoj botën. Do të shkoj nëpër shkolla të flas me fëmijët, u hap syt. Dhe folëm dhe pak. Nga fundi i darkës më tha: "E dini çfarë? Unë jam më i moshuar se ju dhe e di që bota nuk ndryshon." Dhe e la me aq. Et à la fin du repas, il me dit vous savez quoi, monsieur Thuram, je suis beaucoup plus vieux que vous, on ne change pas le monde. Et on part comme ça. Quelques semaines après, ce monsieur me téléphone. Il me disait, vous savez, j'ai bien réfléchi à ce que vous m'avez dit, et vous avez Disa déjà javë më changé pas ky zotëri më telefonon dhe më tha: "E dini çfarë? Ju keni ndryshuar tashmë një njeri, sepse unë në mënyrën time të menduarit isha i kushtëzuar dhe ju më bë të kuptoj që nuk i bëja disa pyetje. Dhe më këshilloi të krijoja këtë fondacion në vitin 2008. Ideja është të flasim me njerëzit për këto gjëra, me qëllim që ata të bënë re gjërat që ndodhin rreth tyre dhe të përpiqen të ndryshojnë. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse shpesh nuk e vëmë re dhunën për çmimin. Et que les gens après puissent observer les choses autour d'eux et intervenir pour changer les choses. Parce que c'est ça qui est très important. Parce que Një shembull në Francë është kampionati i kategorisë së parë dhe të dytë. Në të gjitha skuadrat, lojtarët janë shumica të zinj. Në Angli futbollistët vendosen një gjuhë në tokë para fillimit të ndeshjes në shenjë proteste për vrasjen e George Floyd në Amerikë. Në Francë besoj se vetëm një skuadër e kategorisë së dytë e bëri këtë. Drejtuesit nuk bën asgjë. Division, il y a dans chaque équipe à peu près plusieurs joueurs noirs. En Angleterre, après la mort, Nëse ju i après doni l'assassinat lojtarët tuaj, de i George shoqëroni Floyd, duke ju thënë: "E kuptojmë çfarë po përjetoni. Nuk ju kushton asgjë ta bëjmë këtë." Por ja që nuk e bën dhe kjo më intereson. Në cilin moment bëhemi të verbër, karshi dhunës që pësojnë disa njerëz në shoqëri? qui a décidé Mendoj de mettre le genou se à duhen terre edukuar avant. fëmijët që ta shohin këtë C'est dhunë. ça qui est très intéressant. C'est-à-dire que les dirigeants, d'accord, tous les jours, ils ont des joueurs noirs, ils discutent, ils vont au match, ils disent ouais, on est solidaires. Et en fait, ils n'ont rien fait. Et on se demande, mais pourquoi? Parce que normalement, si vous aimez vos joueurs, vous les accompagnez en disant je sais ce que vous subissez et nous sommes là. Ça ne coûte rien. D'accord? Ça ne coûte rien de le faire. Mais ils ne l'ont pas fait. Et c'est ça qui m'intéresse. C'est à quel moment vous êtes aveugle de la violence que certaines personnes peuvent subir dans la société. Et je pense qu'il faut éduquer les enfants à voir ces violences. Ne erdhëm në fund të kësaj interviste bashkë, po të doja të kishit një, sigurisht e gjithë intervista juaj ishte një mesazh i tërë në çdo frazë që tha dhe në çdo mendim që dha. Po të doja në fund në një vend të vogël si Shqipëria, ku për hir të vërtetës kjo lufta i zi bardhë, zi të bardhë nuk është kaq shumë evidente, megjithatë sigurisht edhe këtu ekziston racizmi. Çfarë do i thoje shoqërisë shqiptare të kishte parasysh momentin që është përballë racizmit? Cila është gjëja e parë që duhet të bëj për të ndërhyrë kundër tij? Alors moi je dirais il faut absolument dire aux enfants Duhet patjetër të thuhet fëmijëve që nuk duhet të gjykojnë kur dikë nisur nga ngjyra e lëkurës, nga feja, nga origjinat. Kjo duket e thjeshtë, por kjo hap diçka, sepse po e përsëris, racizmi është diçka kulturore. Dhe me që është kulturore duhet En fait, këmbgulur. ça c'est très simple. Mais le fait de dire ça aux enfants, c'est que vous ouvrez quelque chose ici. Parce que, encore une fois, le racisme, c'est culturel. Et comme c'est culturel, il faut insister. Ne jamais Mos juger. gjykoni kur dikë nisur nga ngjyra e lëkurës, sepse ti vet nuk do të duhet të gjykohesh nga ngjyra e lëkurës. Ty të gjykojnë si njeri. Kështu që mos e bë atë që nuk do të bëjnë ty. Kjo është thelbësore. Mos i përçmo njerëzit që nuk Ne fais njeh. pas ce que tu ne voudrais pas qu'on fasse à toi. Ça, c'est fondamental. Ne méprise pas les gens quand tu ne les connais pas. Je pense que ça, c'est très bien. Shumë faleminderit që ishim bashkë në këtë intervistë. Merci à vous. Merci beaucoup.
Faleminderit edhe ju që na ndoqët që të ishim bashkë në fakt për të folur me një person i cili është në gjithë botën për luftën e tij kundër racizmit, që e bën sigurisht përmes takimeve direkte, por edhe përmes librave. Faleminderit.